Rudina Hajdari ka kërkuar ditën e sotme në Kuvend hapjen 100% të listave dhe jo 2/3 sikur u miratua në Komisionin e Ligjeve dhe të Legjislacionit. Tani është momenti që të gjithë na mbështesin në këtë betejë të madhe që kemi përpara, hapjen e listave, e cila në fakt ju e dini fare mirë që do të thellonte demokracinë në shtetin shqiptar. E them këtë sepse kam besim te Bashkimi Evropian, kam besim te fryma perëndimore e shteteve aleate të Shqipërisë, të cilët në momentin që ne qëndruam në parlament e përshëndetëm vendimin ton. Dhe sot ka ardhur koha që ata të dëshmojnë mbështetjen që kanë për këtë opozitë parlamentare e cila nuk ndonjë këtu në këtë kuvend pa bërë asgjë. Përkundrazi, mori një betejë përpara për ta demokratizuar këtë vend akoma më shumë. Tashmë janë përpara dy zgjedhjeve. Nëse kjo opozitë parlamentare nuk ka vend dhe rëndësi, atëherë hajde ikim të gjithë. Ikim të gjithë. Sillemi njësoj si ata që ishin atje jashtë, i marrim këto mandate dhe dalim. Dhe mos votojmë absolutisht asgjë. Por nëse këtu në këtë kuvend kërkohet vota jon, atëherë duhet jemi të vetëdijshëm që opozita parlamentare në këtë vend ka votat e saj solemne dhe nuk ka për t'i çuar dëm në interesat e ngushta të disa personave. Sot ka ardhur koha që shqiptarët të zgjedhin midis tre kryetarëve që duan ta zaptojnë prapë parlamentin me lëpirësat e tyre dhe midis atyre kandidatëve që do dalin përballë qytetarëve shqiptar dhe do luftojnë me ide dhe argumenta se çfarë do sjellin në këtë sallë. Hapja e listave, mos harroni kur, hapja e listave nuk është çështje e disa individëve. Këto ndryshime kushtetuese nuk janë çështje që bëhen në mënyrë të njëanshme, siç pretendohet. Pse? Sepse pa luftën dhe betejën e Rudina Hajdarit, e Mislimurrizit, e Ralgjonit, e Antipërmetit, edhe kryetarëve të tjerë të grupeve parlamentare, pa betejën e shumë njerëzve jashtë këtij kuvendit, të shoqërisë civile, për të ngritur zërin për një vit me radhë, për të hapur listat, unë nuk besoj se kjo betejë do shkonte deri në këtë pikë. Unë nuk kam besim të Edi Rama dhe sot, as sot unë nuk kam besim të Edi Rama që ai është gati të hap listat në mënyrë reale. Prandaj unë sot kam një thirrje për të dhe dua të vi në kuvend dhe të flasi realisht. Nëse flasim për hapje të listave, atëherë nuk duhet i hapim këto lista në mënyrë fiktive. Duhet i hapim këto lista të plota deri në 100%, sepse ka ardhur koha që edhe gratë të konkurojnë, të dalin përballë qytetarëve dhe të marrin votat e tyre.